Të dielën e sotme të krishterët ortodoksë kujtojnë mrekullinë e shërimit të shërbëtorit të një oficeri romak. Ai I kërkon Zotit Jezu Krisht të shërojë shërbëtorin e tij, I cili ishte I paralizuar. Interesimi një personi për shërbëtorin e tij të paralizuar I bën përshtypje Jezu Krishtit, por I bën përshtypje edhe një fakt tjetër. Kur Jezu Krishti dëgjon thirrjen, padyshim pranon të shkojë në shtëpi të shërojë shërbëtorin, por kryeqindësi nuk pranon. Sepse e konsideronte veten të padenjë që Jezui të hyjë në shtëpinë e tij. Kur hyri ai në Kapernaum, I erdhi pranë një kryeqindës, duke ju lutur atij e duke thënë: Zot, shërbëtori im dergjet në shtëpi I paralizuar, edhe mundohet keq. Edhe Jezui I thot atij: Unë do të vi e do ta shëroj. Edhe kryeqindësi ju përgjigj e tha: Zot, nuk jam I denjë që të hysh në strehën time, por thuaj vetëm një fjalë. Edhe shërbëtori im do të shërohet. Kryeqindësi nga një ran interesohet për shërbëtorin e paralizuar, dhe nga ana tjetër nuk tregon vlerësim të veçantë për veten e tij, duke nxjerrë në pa për ulësinë dhe modestinë e tij me gjithë postin e lartë që kishte. Në këtë mënyrë kryeqindësi shprehu besimin e tij. Së pari, u interesuar për shërbëtorin e tij. Së dyti, nuk u përqendrua tek vetja e tij. Së treti, kishte kuptuar dhe jetonte me perceptimin se marrëdhëniet midis njerëzve janë të rëndësishme dhe të drejta kur njerëzit respektojnë njëri tjetrin. Kryeqindësi, duke shpallur besimin e tij, fitoi shërimin e shërbëtorit të paralizuar. Besimi është baza për mrekulli dhe shpëtim të njerëzit.